Arkitektja Danica Pavlovska thot se çdo objekt që ndërtohet sipas ligjit për ndërtime I nënshtrohet rregullave të rrepta të kontrollit. Sipas saj që në procesin e projektimit mbahet llogari për atë se sa ndërtesa do ta përballonin rrezikun sepse shkupi konsiderohet për rajon sizmik. Ajo thot se ndërtimet duhet të kontrollohen derisa ato të mbarojnë. Pavlovska thot se më të sigurta janë ndërtimet e reja, ndërsa më të rrezikuara janë ndërtesat e vjetra dhe ato me mbi ndërtime. Shton se të mbi ndërtime çdo herë pas dridhjeve mund të vërejen deformime. Duke pasur parasysh faktin se tani zbatohen këto rregulla të kontrollit, them se ndërtesat e reja janë më të sigurta. Por sa I përket tërmetit, nuk ekziston 100% siguri. Rrezikun varet nga intensiteti I tij, se dhe ku ka epiqendrën. Përvoja jon pas tërmetit tregon se qyteti funksionon dhe në këtë aspekt mbahet llogari. Sipas drejtorit të Institutit të Inxhinierisë së Tërmeteve dhe Inxhinierisë së Sizmologjisë, Mihail Garevskit, tërmetet nuk mund të parashikohen dhe nuk mund të themi se kanë ndonjë lidhje me çfarëdo fatkeqësie tjetër. Sipas tij tërmeti me magnitud prej 5 ballave sipas shkallës së Richter nuk do duhej të shkaktonte dëme në konstruksionin kryesor të ndërtesave. Kjo është një dukuri tektonike. Magnituda prej 5 ballësh është lëvizje tektonike dhe rezultati I aktiviteteve sizmike në rajonin e Shkupit. Ky rajon pulson në intervale nga 1 deri në 2 vjet dhe kur paraqitet ndonjë tërmet më I vogël. Tërmeti është rezultati I kësaj dhe dihet se kjo magnitud nuk mund të shkaktojë prishje të konstruksioneve. Si do qofshin që të jenë ndërtimet, ligji parashikon posedim të detyrueshëm të certifikatës sigurisë gjatë ndërtimit, që lëshon nga Instituti Sizmologjisë dhe Inxhinierisë së Tërmetit.